ambasador një takim mjaft domethënë sot me të rinj, por ndërkohë mjaft shumica, qindra të tjerë kanë humbur shpresën dhe kanë marrë rrugët e emigracionit për në Angli. No, well, it's a great pleasure to be here in Elbasani, and I've just been in a really interesting discussion with some of the young people here in the region, and it's really and it's really important that ambassadors and other officials hear from the views of young people what their concerns are, but also what their aspirations are. Është shumë e rëndësishme që të gjithë edhe ambasadorët të dëgjojmë nga të rinj se cilat janë problemet e tyre, po cilat janë shpresat dhe aspiratat e tyre. And one of the things that I'm really pleased to see, including through the project that we have sponsored, Raise, Dhe një nga gjërat që kam pasur kënaqësinë të shoh edhe përmes projektit që neve financojmë këtu që quhet Raise, is to really help connect the state authorities, the local municipality, the police, the prosecution and others to have a dialogue with young people, because it's only by having authorities that are responsive to the interests of people that you really see success. Dhe prandaj është e rëndësishme që të kemi dashur të vëmë në bashkëbisedim të gjitha autoritetet lokale, bashkinë, prokurorinë dhe të gjitha autoritetet e tjera në mënyrë që dialogu të mundsojë që institucionet të jenë sa më të përgjegjshme dhe të përgjigjen nevojave të njerëzve. And you can see the benefit of that here in Elbasani, because actually we've just had a really fruitful dialogue between the authorities and the young people, and it gives people hope, it gives young people hope that they can really succeed and actually create opportunities for themselves. Dhe është e rëndësishme sepse e pam sot këtë lloj dialogu dhe këtë lloj bashkëpunimi midis të rinjve dhe midis autoriteteve, dhe mund të them se është pikërisht ky lloj dialogu mes tyre që krijon shpresa për të rinjt. And I was really impressed to hear from the young people the activities that they're doing to actually improve the environment, to improve youth facilities here in Elbasani. Dhe më bën shumë përshtypje projektet të rinjve që kishin lidhje në veçanti me mjedisin, por në përgjithësi për të rritur mirëqenien e personave që jetojnë në Elbasan. And earlier today I met with some of the authorities to discuss issues of security and how there are improvements happening now to try and make security better for everyone in the municipality. Kam pasur edhe takime më parë me kryetarët e autoriteteve vendore për në lidhje me sigurinë për ta bërë këtë rajon dhe këtë qytet sa më të sigurt. But also important was going to the university and meeting some of the university students who are really interested to progress their skills, but also to create partnerships. And of course, we in the United Kingdom want to have partnerships with people in Albania as well. Shumë e rëndësishme të takoja edhe studentët e Universitetit të Elbasanit dhe të bisedoja për bashkëpunime dhe partneritetin e mundshëm me Mbretërinë e Bashkuar, për ne është e rëndësishme që ti ndihmojmë dhe ti lehtësojmë sa më shumë këto bashkëpunime. And so the United Kingdom will continue to invest in education, whether that's with universities and with schools. Prandaj Mbretëria e Bashkuar do të vazhdojë të investojë për arsimin dhe për universitetet. But another issue, of course, is democracy, and we discussed some of the issues around local elections and how important it is that we ensure that there are candidates who are free from criminality and free from corruption. Gjithashtu një diskutim tjetër shumë i rëndësishëm ka pasur të bëjë me zgjedhjet. Kam theksuar qëndrimin tonë që kandidatët në zgjedhjet vendore duhet jenë larg korrupsionit dhe larg krimit. And also that there is no misuse of state resources and that elections are conducted properly, freely and fairly. Dhe gjithashtu që të mos ketë keq përdorim të burimeve shtetërore dhe që zgjedhjet të zhvillohen në mënyrë të lirshme dhe të ndershme. And we will be carrying on discussions around accountability and around ending impunity this week. Do të vazhdojmë këtë javë të kemi bisedime për accountability and ending impunity. Llogaridhënien dhe për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. And we will be discussing that tomorrow when we have the visit by our special envoy, Lord Peach. Do t'i vazhdojmë këto bashkëbisedime nesër kur do të kemi vizitën në Tiranë të dërguarit të posaçëm, të kryeministrit britanik Lord Peach për Ballkanin Perëndimor.
And as you know, in July, we launched the first wave of sanctions and excluded a number of individuals from the United Kingdom. Ju e mbani mend që në korrik neve shpallëm valën e parë të aksioneve dhe të sanksioneve kundër disa qytetarëve shqiptar. Which Lord Peach announced back in July. Në atëherë në korrik ishte pikërisht Lord Peach I cili I shpalli ato sanksione. And we will see further actions during this year. Dhe mund të them që do të shikojmë aksione të mëtejshme gjatë këtij viti. And finally, I wanted to touch on migration. Dhe në fund dua të flas edhe për emigracionin. We are of course very concerned that so many young people are leaving Albania and choosing to do so illegally. Sigurisht që jemi shumë të shqetësuar që shumë të rinj po largohen nga Shqipëria dhe që po vendosen që të largohen në mënyrë të paligjshme. And our message to young people is don't go in this way. Mesazhi ynë për të rinjt është mos shkoni në këtë mënyrë. It's really sad to see how traffickers are exploiting young people and showing an image of something as if it is an easy journey and if your life is going to be beautiful if you go illegally. That is not the case. Është e trishtueshme se si po shohim trafikantët që tregojnë se sa I lehtë është udhtimi, se sa e bukur është jeta atje, por në fakt ajo që e vërtetë është që nuk është ashtu siç tregohet nga trafikantët. And our focus as the United Kingdom government is now implementing the joint agreement that we reached with the government of Albania on the 13th of December. Detyra jon tani është të zbatojmë marrëveshjen e arritur më 13 dhjetor, deklaratën e përbashkët mes dy vendeve. And that ensures that Albania is viewed as a safe country and therefore people should go legally, not illegally. But if they do go illegally, they will be returned to Albania. Kjo marrëveshje parashikon që Shqipëria të shihet si vend I sigurt, pra që njerëzit do thotë që njerëzit do të mund të emigrojnë vetëm në mënyrë të ligjshme dhe për ata që emigrojnë në mënyrë të paligjshme, rezultati do të jetë që do të kthehen. But one of the messages that our Prime Minister, the British Prime Minister, has emphasised and which I wish to emphasise again today. Një mesazh që kryeministri britanik e ka theksuar më parë dhe dua ta theksoj edhe unë sot, is that while we will take action against those who are exploiting young people, the traffickers, është që sigurisht përveç se do të marrim aksione kundër trafikantëve që po shfrytëzojnë të rinjt. And of course we will also make sure that people who go illegally and who do not have the right to stay in the United Kingdom are not able to do so. Do të sigurohemi edhe që personat që udhëtojnë, që dëshirojnë të udhëtojnë në mënyrë të paligjshme të mos jenë në gjendje ta bëjnë. But one important message for all Albanians and particularly for the Albanian community in the United Kingdom. Por një mesazh I rëndësishëm për të gjithë shqiptarët dhe në veçanti për qytetarët shqiptar që jetojnë në Mbretërinë e Bashkuar, is that the British government really does respect and value the contribution of the Albanian community in the United Kingdom. Është se qeveria britanike e njeh dhe e vlerëson shumë kontributin e komunitetit shqiptar në Britani. And the majority of those in the United Kingdom are there legally and contributing in a positive manner to British society. Shumica e tyre janë në Britani në mënyrë të ligjshme dhe japin kontributin e tyre të çmuar për shoqërinë britanike. Thank you very much. Mi që përmëndët sanksionet, zoti ambasador, atëherë një pyetje, për mirë popja 24. Përmëndët sanksionimet nga qeveria britanike. Një prej tyre është edhe ish kryeministri Sali Berisha, I cili është shpallur non grata. Pak kohë më parë në një emision televiziv është deklaruar që me fakte do të provojë që ambasadori dhe ambasadat britanike kanë mashtruar autoritetet për këtë çështje. So look, it is very clear, as we announced in July, that we need to take continued action where there are individuals who are involved in criminality and corruption. And we will bërë të qartë në korrik kur shpallëm sanksione se ne do të marrim masa ndaj personave që kanë lidhje me korrupsionin dhe me kriminalitetin. And the actions that we took in July were the first of a set of actions that we will take to ensure accountability and end impunity. Dhe ato masa ishin vetëm të parat e një sër masa që do të marrim në vazhdim për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. And the actions we took in July were against a number of individuals from Albania. Sanksionet e korrikut u morën ndaj një sër individësh në Shqipëri. And those ensure that we take a balanced approach across the range of politicians, businessmen and others
who are involved in criminality and corruption. Jemi siguruar që kemi një qëndrim të ekuilibruar ndaj të gjithë personave në gjithë spektrin politik, të biznesit e kështu me radhë. And as we take further measures during the course of this year, we will also ensure we take that balanced approach. Do të sigurohemi që të kemi një qasje të balancuar edhe për sanksionet e ardhshme që do të ndërmarrim gjatë vitit. And our actions are not on their own, but they are also in alignment with improving the accountability and supporting the independent institutions here in Albania, including the justice institutions. Këto vendime janë marrë edhe për të ndihmuar institucionet e drejtësisë për të përmirësuar llogaridhënien dhe për t'i dhënë fund pandëshkueshmërisë. Zoti ambasador, përmes një deklarate ish kryeministri Berisha ka hedhur akuza se ju keni lidhje interesi personal me zotin Veliaj apo dhe zotin Basha. Sa qëndrojnë këto akuza dhe si I përgjigjeni sot nga Elbasani? So I am here representing the British government and representing the British people, and I will make sure that in all of my actions I carry out my mandate as I have been appointed. Unë jam këtu si përfaqësues I qeverisë britanike dhe do të garantoj që do ta kryej detyrën time pikërisht në kuadër të këtij misioni për cilin jam zgjedhur. Zoti ambasador, duke sigurisht qeveria britanike është fokusuar vetëm tek shqiptarët, te emigrantët shqiptarë, ndërkohë që drejt Britanisë ka dhe udhëtojnë edhe emigrantët vendeve të tjera. Pse po ndodh kjo? Për arsye politike apo ka një arsye tjetër? So the British government is focused on tackling all forms of illegal migration, no matter the nationality. Qeveria britanike është angazhuar për të luftuar të gjitha llojet e emigracionit të paligjshëm, pavarësisht kombësisë. The British system is very clear in upholding the rule of law, in ensuring that we do not discriminate against any individual based on ethnicity, religion or other aspect. Qeveria britanike është dhe autoritetet e të angazhuara që të respektojnë të drejtat e njeriut dhe të mos bëjnë asnjë shkelje që mund të ketë bëj me origjinën, me racën, me identitetin. However, of course, we recognize that last summer there was a very worrying increase in Albanian nationals going to the United Kingdom, and they formed over 30% of the individuals who travelled illegally to the United Kingdom. Por është e qartë që gjatë vitit kaluar ka pasur një rritje të emigracionit nga Shqipëria, ku qytetarë shqiptar përpin 30% të personave që kanë mbritur në mënyrë të paligjshme. And unfortunately, it is also a sad fact that in terms of criminality, drugs and crime, that there are more Albanian nationals than any other foreign nationality in British prisons, over around 1,500 individuals at the moment. Është gjithashtu e qartë se edhe në burgjet britanike, kombësia e parë pas kombësisë britanike është ajo shqiptare dhe po flasim për rreth 1,500 individ. And so we will not discriminate inappropriately or single out Albanians. Nuk duam të diskriminojmë apo të veçojmë shqiptarët. But what we do need to do is to tackle the realities and those sad realities of those who are travelling illegally and those who are involved in criminality. Por duam të ndryshojmë realitetin për ata që janë të përfshirë në kriminalitet dhe për ata që udhtojnë në mënyrë të paligjshme. And so that is why there is a specific focus by the British government on ensuring that those who have no right to remain in the United Kingdom are returned. Prandaj dhe ky është fokusi I qeverisë britanike, pra që të kthejë ata persona që nuk kanë të drejtë të shndërojnë në territorin And because of that scale of involvement, therefore, there of course is a focus on Albanians. Dhe për shkak të shkallës së përfshirjes së qytetarëve shqiptar, mund të duket sikur ka një fokus ndaj But the Shqipërisë. only way for us to tackle that is for us to work both together with the British government, between the British government and the Albanian government here. Por dhe mënyra për të përgjigjur këtij problemi është që të punojmë bashkë, që dy qeveritë, qeveria britanike dhe shqiptare të punojnë së bashku. To do that at the national level and also at the local level, including here in Elbasani. Ta bëjnë në nivel kombëtar, por edhe në nivel vendor, si për shembull këtu në Elbasan. But also to work between our peoples, and that is why I have spoken to Albanians resident in the United Kingdom, to the Albanian community there, and also to people here. Por edhe të diskutojmë midis njerëzve, dhe kjo është arsyeja pse unë kam folur me komunitetin shqiptar në Britani dhe arsyeja pse jam këtu sot për të folur me qytetarë shqiptar. So thank you very much, and I'm going to have to finish now, so thank you very much. Shumë faleminderit.